Jam e bindur që ju do të flisni për gjithë ato vite që nuk keni folur. Do të dëgjosh gjithë historinë e vërtetë të jetës tënde. Shumë faleminderit. Rëndësi ka që do ikësh nga kjo studio më e gëzuar se kur. Unë të falenderoj. Përshëndetjet nga qyteti Milot. Faleminderit. Atëherë të nderuar miq, kjo ishte pra surpriza që kishim përgatitur për sonte për dhurime buklin. Të nderuar miq, kemi ardhur në fund të emisionit. Unë ju kërkoj ndjes që edhe një të premte tjetër, pra ju çuam deri në orët e para të mëngjesit, por rastet sonte kanë qenë jashtëzakonisht shumë dhe kemi dashur të ndalojmë në çdo rast për të mbledhur informacionet që kanë qenë jashtëzakonisht të rëndësishme për çdo rast që ne kërkojmë. Unë fillimisht dua t'ju falenderoj ju të nderuar miq, dua të falenderoj të gjithë familjarët që patën shpresën dhe besimin për të kërkuar të afërmit e tyre në këtë studio. Dua të falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët tanë, dua të falenderoj stafin tim, të cilin dua t'i përmend të gjithë emrat e tyre, pra Benard Pesmikaj, Odeta Dume, Ervin Kurti, Najada Xhepa, Ilda Dashi, Seda Spau, Blerim Veseli, Genta Begeja, Brikena Toto, e cila ka punuar me stafin ton. Dua të falenderoj pra gjithë regji. Një histori 37 vjeçare. Një ironi e fatit. Një familje ndarë në 2 pjesë. Fisi Tahiri kërkon mbesën e tyre, Arta Tahiri, e cila lindi në Turqi në vitin 1965. Sot në një moshë mbi 40 vjeç, ajo mbase nuk është në dieni të origjinës së saj shqiptare. Por gjaku nuk humbet asnjëherë. Historia e babait të Artës do të ishte një kapitull më vete, një ëndër e lënë për gjysmë. Ajo ka qenë dhe shtysa e Kasem Tahirit, i cili kërkon të rilidhet me vajzën e xhaxhait të tij, Shemsi Tahiri. Xhaxhai vet, Nuria, e dërgon me dhi në mal. Ai duke patur një dashuri për shkollën, e duke patur një vizion ndryshe, i lidh dhjet në mal, vjen në shtëpi, merr 5 pula, ose më mirë të them, i vjedh 5 pulat në shtëpi, veten në Tepelen, i shet ato, hipën e një maqinë dhe shkon në Tiranë. Mbase vete në Tiranë hyn në kafe Kursal. Aty gjen 2 zotëni të veshur shumë mirë, ashik. Kasëm Bera Doviskën dhe Osman Gazepin. Dhe ata duke pir kafe, ky u drejtohet. Zotëni, a më ndihmoni? Ata e quan se ky mos kërkonte lëmosh lek, por ky kishte të tjera mendime, kishte vizione të tjera, donte shkollë. Përse të ndihmojnë ata? Dua shkollë. Jam jetim nga Turani te Pelenës dhe dua të vazhdoj shkollën. Atëherë këta e marrën dhe e çojnë te ministri Abdurrahman Dibra. Kur është Abdurrahman Dibra një djalë të vogël, të paqeftë dhe kështu i thon, "Habiti, pse e prut?" Thot, "Ky është nga Turani te Pelenës, është jetim, kërkon shkollë." Atëherë ky menjëherë u tregua shumë i gatshëm dhe i akordon bursën për në plotëtorën e Sarandës. Pas shkollimit të tij fillimisht në Shqipëri dhe pastaj në Perëndim, Shemsi Tahiri do të vendosej në Mbretërinë e Arabisë Saudite, në shërbim të mbretit Faizal. E thërret Shemsin dhe i thot, "Ti Shemsi do të vi Stamboll, unë kam hapur vija ajrore atë zyrë. Edhe ti do ta menaxhosh", i thot. Babai i Artës kishte marrë një vendim që do të martoj patjetër me një vajzë shqiptare. Një miku i tij avokat e prezanton Shemsiun me Gulfidanin, një vajzë me origjinë kosovare, por emigruar prej vitesh në Stamboll. Një vit pas martesës së Shemsiut me vajzën gjakovare Gulfidan, ata sillin në jetë një fëmijë, Arta Tahirin. Kasemi tregon se vajza e xhaxhait të tij, Arta, ishte shumë e zgjuar. Pikërisht për këtë zgjuarsi dhe për ndjenjën e tij atdhetare, Shemsiu e ka pasur shumë merak që vajza e tij të mësonte mirë gjuhën shqipe. Por jo gjithçka po shkonte ashtu siç duhet. Në moshën 54 vjeçe në 3 dhjetor të 67 xhaxhai vdes. Edhe në 5 dhjetor atë e varrosin. Këto gjëra i kemi të dokumentuara nga vetë Gylfidani, ku na dërgon letër. Në fillim ne e morëm vesh nëpërmjet Ministrisë së Jashtme.
Sipas letrës zyrtare, Shemsi Tahiri kishte vdekur më 3 dhjetor 1967. Shemsi u largohet nga jeta duke lënë pas vajzën e tij, Artën, në një moshë tepër delikate. Gjithëndrat e Shemsiut u prenë në mes. Familjet pak e nga pak filluan të humbisnin kontaktet. Mbas vdekjes së xhaxhait, ke marrë 3-4 letra në Gjelvidani, më mbrapa nuk morëm. 2 vjet mbas vdekjes së Shemsiut, gruaja e tij Gulfidan vazhdoi të mbajë korrespondencë me familjarët e burrit të saj. Më pas, gjithçka u ndërpre. Filli u këput. Vëllai i Shemsiut në Shqipëri u kishte lënë një amanet bijve të tij përpara se të vdiste. Babai im ka vdekur në 85-ën. Edhe para se të vdiste, më tha, Kasem, thot, unë me Shemsin nuk u takova dot, thot. Po të lë amanet, thot, të gjesh Artën. Mindrama, Ja kshallar, Arta! ja kshallar. Jeni Arta Tahir? Po, Vajza e Shemsi Tahirit? po. Po! Kasem! Kasem është Arta! Arte, alo, Arta. Atëre, Kasem, mund të qosh me mua, Kasem, se Kasem, ndoshta nuk të si e? dëgjon mirë. Kasem thot, si e? Arte, Ade më si e? këtë. falemderit, nuk të flasë me etik, po të flasë si vëllai motrës në Shqipëri. Është era parë që unë ndjej një gëzim të madh për juve, sepse genjet nuk shuhen. Arta! Zoti Kasem! Arta! Arta ne kemi këtu! Arta! Moj, qërë për të që këto? Të të putë si baba vajtë në me, falemderit shumë. Këto janë surpriza. Arta 2 net nuk ka fjetur fare. Atëre do ulemi atje sonte. Do ulemi aty. Edhe unë ju falenderoj shumë. Arta Tahiri, si një personazh shumë i njohur publik në Turqi, ka qenë vazhdimisht në qendër të paparacëve. Shumë gazeta kanë shkruar për vite me radhë për jetën e saj. Këtë herë është ndryshe. Fakti që ajo është shqiptare pati jehon në shumë media kryesore turke. Portali shqiptar në Turqi, anavutun.com, shkrua ndër të tjera se emisioni Njerëz të humbur në Vision Plus i jep zgjidhje pas shumë vitesh enigmës së jetës së saj. Ndërkohë edhe vizita e saj në Tiranë nuk ka kaluar pa u vënë re. Gazeta e njohur turke Sabah, ndër të tjera thekson: Arta Tahiri ka mbërritur në Tiranë dhe do të jetë surprizë e mbrëmjes në emisionin Njerëz të humbur në Vision Plus. Por kanë qenë edhe televizionet turke ato që nuk kanë lënë pa përmendur rastin në fjalë. Haber 3 cilëson: Arta Tahiri në Tiranë, Vision Plus dhe programi Njerëz të humbur bashkojnë një familje pas shumë vitesh. Këtë herë Porta e Shpresës do të sjellë një tjetër surprizë. Tashmë ata janë bashkë dhe pas 38 vjetësh arritën të gjejnë njëri tjetrin. Vision Plus dhe Njerëz të humbur në një tjetër sukses, i cili ashtu sikurse askush nuk mund ta imagjinonte, bashkon dy njerëz. Ata edhe pse nuk flasin të njëjtën gjuhë, i bashkon një njëjti gjak për cilin ndjehen krenar. E fejova, thash, inshallah do për mirë me fjalë teci se duheshin të dy. Se dija se do t'i ndodhte kështu. Korrik 2000. Dhurata Quedari. Vetëm 17 vjeç niste drejt Italisë së bashku me të fjuarin e saj Edmond Tafaj. Ata do të qëndronin bashkë vetëm për 2 muaj. Pas 2 muajve që ndeti në Itali me Mondin, Mondin e kapi policia italiane dhe vajza ngeli vetëm në Firencet Italisë. Zonja Afërdita, me dhimbjen për vajzën e saj, detyrohej të niste drejt Firences për të mësuar të vërtetën
se çfarë kishte ndodhur mes Dhuratës dhe Edmondit. Thash mendova që ta merr një dhuratë me që i ndodhi kjo fatkeqësi dhe mendoja që mos ta linja vajzën vetëm se s'kisha njëri tjetër. Qëndroi për rreth 3 muaj, por vajzën e takoi vetëm 2 herë. Nuk mundi do ta merrte me vete në Shqipëri. Përgjigja që merr nga institucionet ku dhurata ishte strehuar ishte se Kur mbushim moshën 18 vjeçe, atëre do vendosi vetë dhuratën, nëse ka dëshirë të rinë në Itali, nëse sa shota pa mbush moshën 18 vjeçe nuk e të drejtë që ta marrësh. Dhurata mbajti kontakte me nënën me anë të telefonit dhe letrave, deri në fund të vitit 2001. Më pas, nuk dije se çfarë ndodhi. Familja Çuedari dyshonte kish i fiuari i saj, se ndofta ai mund të ketë dorë mbi zhdukjen e vajzës. Derisa telefonata fundit ishte që unë i tregova, i thash Mondi, më duket sikur ka dalë Mondi, sikur e kanë parë Mondin dhe ka dalur në burgu, dhe pse me fjalë që në atë moment ajo duhet më mbyllte telefonin, mos më merrte mua në telefon. Sot, ajo është 24 vjeç dhe kanë kaluar 6 vite. 6 vite që i mungon. 6 vite që qanë çdo natë. Lata më qofë se më digjon, na merë në telefon se na ka marrë madhi shumë, mami çdo natë që jam për ty. Të lutem, hajde ke shtëpia. Jam lutur Zotit, o Zot, radh parë kam thënë, ti je gjallë njerë, ti je qëndoshe mirë, ti je gjallë. Radh dyti kam thënë, o Zot, Zoti, ma dëgjoft fjallë dhe Zoti, dita e mirë që është, o Zot, Zoti më shkopë, Zoti. Ja dëgjoj zëri, se më këmërmove shumë. Afrodita, në qoftë se unë të thoshe sonte, se ne ta kemi gjetë dhuratën. Nuk dua të mërzitesh, nuk dua të mërzitesh. Atëre, mund ta dëgjosh vetë. Afrodita, në këto momente që dëgjon, atëre kemi në linja numër 1 regjia, kemi gjetë Dhurata Çuedarin. Mirë mbrëma Dhurata, përshëndetje nga Tirana. Alo, Mirë mbrëma Dhurata. mi mbrëma. Po, Dhurata si e? Mirë. Ma, mos qaj. Po, shpirti mamit. Jo mua, mos qaj, jo Atëre, mirë. unë dua të vite vllai Dhuratës, le të vi të dalësh një gazetar të vite vllai. Dhurata, shikon mami në dhurata. O shpirti mamit. Mami, A shikon Nilin, o shpirt sa të shritur. mos qaj, ma. O zemra mamit tate, o Dhurata, Po, atëre mamaja jote të ka kërkuar për vite të tëra. Nuk dua që të sëmuresh këtu dhe ti sot janë lot gëzimi apo jo? E prisi që ne do ta gjenim? Atëre, qetë sot. Kisha laçi të zlut për ty, o shpirti mamit. O ma, dhurata. pun jam mirë këtu. O shpirti mamit, shqyqyr që je gjallë, shqyqyr që je mirë, o zotin. Po e di që kam një vajzë vogël unë. Ti e bërë gjyshe, Dhurata ka një vajzë të vogël, është e martuar, ka një vajzë të vogël 4 vjeç, O shpirti mamit. ti e bërë gjyshe. Dhurata, Po, gjoj. dua të të them vetëm kaq se motra jote tjetër është e martuar në Amerikë. Ka 13 vjet që nuk e ka parë nëna jote, as ty, as atë, po të paktën me... Për burra shpirti mamit. O ma, po mos qaj. O zemra mamit. O të keqen mamit. Të të rojë Po jam shumë mirë, unë ma. Një nga emailët e shumta të ardhura në redaksinë e Njerëzve të humbur ka qenë dhe letra e dërguar nga një nën kosovare Xhemile Matoshi. Djali i saj, Hekrim Matoshi, aktualisht 31 vjeç nga Kamenica e Kosovës, kishte emigruar në drejtim të Gjermanisë në vitin 1999. Hekrimi arriti shëndoshe mirë dhe u vendos në Ludwigsburg të Gjermanisë, ku dhe kishte kontakte të rregulla me familjen e tij në Kamenicë. Për lufta e zhvilluar në Kosovë, do të ishte dhe arsyeja e vetme që do të ndante Hekrimin me familjen e tij. Për 8 vite, Hekrimi nuk ka pasur asnjë kontakt me familjen. Për 8 vite, ai nuk ka dhënë asnjë shenjë jete. Ka qenë pikërisht nëna e tij, Xhemile Matoshi,
e cila kërkoi ndihmë pra njerëzve të humbur për të kërkuar djalin e saj. Ishte shpresa e vet me një nënë të moshuar, e cila pasi mbështetje, nuk arreshtur kur të kërkojë në institucionet e ndryshme, por kur nuk mori asnjë përgjigje. Me njëherë, pas prezantimit të rastit në njerëz të humbur, filluan kërkimet në Gjermani, aty ku Ekremi humbi kontaktet në vitin 1999. Pasi ka arritur në Ludwigsburg të Gjermanisë, ai ka kontaktuar rregullisht me familjen e tij. Ka shprehur familjes se ishte shëndosh e mirë, ka qenë në një kamp refugjatësh dhe në fillimin e luftës së Kosovës ka shkëputur çdo kontakt. Gjatë kërkimeve, bëritën dhe informacionet e para se Ekrimi ishte shëndosh e mirë dhe jetonte në Belgjik, por investigimet në njerëz të humbur nuk mjaftuan me kaq. Më në fund, u bë e mundur dhe gjetja e numrit personal të Ekrimit. Zëri i tij, i munguar prej 8 vitesh, më në fund u dëgjua nga ana tjetër e telefonit. Ai deklaroi për njerëz të humbur se jam Ekrimi dhe jam shëndosh e mirë. Mirëmbrëma Ekrem nga Tirana. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Këto janë pamjet e fundit që na vijnë nga ty. Jemi duke ndjekur foton tënde dhe ndoshta sonte nëna jote është duke të ndjekur drejt për së drejti nga Kosova dhe jam e bindur se të dëgjon në këto momente. Faleminderit shumë. Atëherë kur ti more vesh se kërkoheshe pra në një emision televiziv në Tiranë, çfarë si ndodhi pra ky moment? Një shok tu më lajmëroi që se ka pa se kërkohem kështu, më lajmëroi direkt këtu në shtëpi, edhe atë më tha se kështu duhesh ta kontaktosh familjen, se familja ka bërë një shpallje përmes radio televizionit në Shqipëri. Ekrem, për 9 vite të tëra, përse cila ishte arsyeja që nuk i ke telefonuar nënës? Nuk kam pasur asnjë lloj numri telefonit, se kur kam dalë nga Gjermania, nuk kam pasur numra telefonit, nuk kam pas asnjë lloj numër telefonit. Mos u bëni merak, falenderoj shumë, ju falenderoj shumë. Edhe unë ju përshëndes. Edhe unë ju përshëndes Ekrem dhe shpresoj që ti të takosh sa më shpejt me nënën tënde. Natën e mirë dhe mirupafshim nga Tirana. Iku, unë, si nën, duke qarë dola ke balkoni. Kysë në atë kos kisha autobuza, dolja duke gjadja dhe e këte kokën mrapshme pa, edhe uli kokën shumë. Adrian Zeqo, aktualisht 32 vjeç, u largua nga Shqipëria në vitin 1996, duke emigruar fillimisht në Itali. Vështirësitë që hasi në shtetin fqinj e detyruan atë të ndryshonte drejtim. Destinacioni i radhës ishte Belgjika, ku ai punoi dhe komunikoi rregullisht me familjen e tij. Por me sa duket, 32 vjeçari nuk ishte gjetur një mënyrë për të mbijetuar as në këtë shtet. Ndaj synimi i tij kryesor u bë Anglia, ku ai qëndroi për vite me radhë, nga ku humbi edhe kontaktet me familjarët, por të papriturat e ndoqën djalin nga vora edhe më tej. Kalon në Angli. Tash jam mirë, o mami, tha, mos u mërzisni, tha. Jam në një kamp, atje, siç ta kam thonë që edhe ndru ato që ka marrë ato. Ma sa kosh më vjet djali vllajt, thot, ma jep numrin e Adit se du të shkoj në Angli. Mere, tash, shko. Edhe shkojnë, po thash më bëj qefi se janë të dy bashkë, mas edhe një qik mblidhet, bëhet me këtë. Ma sa kosh, më thot djali vllajt më vjen në shtëpi, thot unë kam përzorë në shtëpi, thot se më vjen të vonë në shtëpi. Në familjen Zeqo ka 12 vjet që mbretëron pritja e gjatë. Pritje për një telefonat, pritje për të parë djalin e vetëm, Adrianin, i cili përshkoi një itinerar të rrezikshëm për të deti 12 vite më parë, me qëllimin për të realizuar ëndrat e humbura. Për ato fëmijë që ka pas, nuk e kam pas menduar kur. Se nuk na ka kthy një fjalën. Thoshi babi dokumentat më kanë dalë, do i marr. O sot do nesër pas nesër do i marr dokumentat. Babai i Adrianit, Nevruzi, nuk di ku të dyshojë për zhdukjen e djalit. Ndërsa Rabia ka në zemrën e saj dyshimet që i lindin nga instikti prej nëne. Nuk di se si ta shpjegoj. Paktën gjatë bisedave nuk më ka lind ndonjë dyshimi në telefon, shumë që si gjatë bisedave që kam bërë. Po tani
Familja ka 12 vjet që nuk e ka parë Adrianin, qoftë edhe përmes një fotoje, ndërsa misteri ka mbuluar vazhdimisht historinë e 5 viteve të fundit të zhdukjes së tij. Shumë nuk e mbaj mend. Gati. Jo gati, por në maj mbush 12. Rabia shpreh me lodh në sy, se do ishte e gatshme të bënte gjithçka për Adrianin. Pasi ajo e ndjen se djali i saj ka një hall. Ajo ka qenë edhe personi i fundit nga familja, me të cilin Adriani ka komunikuar. I thashëm qa po bo, pse s'vjen? Po ja pres pasaportën. Do vi sot e do vi nesër. Mirë, mori dhe njërë tjetër, mamit mos e mërzita se si djetë mund vi për vitri. Nuk na dha nëjë diçka, nëjë që me na kuptu që kishte nëjë halla që isha teka. Adrianin e presin edhe motrat e tij, 2 prej të cilave i la shumë të vogla kur u largua. Mbaj mend që kur ai kushtar kam qenë goxha, sepse ishte për ne ishte vllai vetëm dhe shikonim që kështu. Gjithmonë kam pasuritur Lali sepse ka qenë vllai vetëm që kam pas. E ndërsa prindrit kanë një mesazh. Nuk duam që t'ja prishëm jetën atij. Ai do bëj jetën atij. Mjafton. Sot jam mirë. Kaj. Fjallën që më ka ngell peng vetëm kjo, do më ngellet pishman për gjithë jetën që më ka thënë njerë mami, të kisha pas të këtu do isha i pari Londrës. I thëmë vetëm të marrën telefon, të jesh shumë mirë, në mos për në motrat, pak në për të prindër. Ne e kemi gjetur djalin tënd dhe e kemi bërë të telefonat me të. Më mirë le ta ndjekim regjia. Atëre, telefonatën që kemi bërë me Ardian Zeqon është shëndoshe mirë dhe ndodhet në Angli. Le ta ndjekim pra telefonatën që kemi bërë me Ardianin. Alo? Alo, përshëndetje, Mirdita. Mirdita. Flas me Adrian Zeqon. Po. Telefon nga Shqipëria, jam gazetare e emisionit Njerëz të humbur. Juve nga jeni vet? Nga Vora. Nga Vora, sa vjeç jeni? Unë jam ai që kërkoni. Juve jeni ai që ne kërkojmë? Po. Atëherë, a mund të di pse s'keni kontaktuar me familjen për kaq vite? Vetëm kam humbur numrin, nuk gjesha dot numrin. Ku jeton tani? Në çfarë qyteti të Anglisë? Nuk du me i tregu këtë muhabetën ovëm. Ka e ke marrë vesh që ne të kërkojmë? Shokë të mje kam pa. Atëherë, unë nuk dua të mërziteni, rëndësi ka që ti do ikësh sonte. Të nderuar teleshikues, janë vërtet momente emocionuese, ajo mendonte se do të largohej sonte pa marrë vesh se ku ndodhej djali. Nuk dua që të mërziteni. Bujar Spahiu lindi në martenitetin e Beratit në datën 13 shkurt të vitit 1976. Në momentin e lindjes, ai u braktis nga nëna e tij biologjike dhe u la në shtëpinë e fëmijës Durrës. Në vitin 1977, kur ishte vetëm 1 vjeç, Bujari u birësua nga familja Spahiu në Sauk të Tiranës. Bujari u rrit nga 2 prindër të mrekullueshëm, Aliu dhe Nejteja, të cilët përveç përkushtimit dhe dashurisë për të, kujdeseshin vazhdimisht që ai të mos e mësonte se ishte një fëmijë i birësuar. Por nuk mundën dot të ambani të fshet për shumë kohë. Bujari u rit dhe nga fjalët e njerëzve arriti të mësoj gjithë të vërtetën. Menjëherë, ai u interesua për origjinën e tij dhe arriti të mësonte se pasi kishte lindur ishte regjistruar me emrin Lorenz, por vetëm kaq. Sot, ai ka ardhur të kërkojë ndihmë pranë emisionit Njerëz të humbur për të mësuar atë sekret që nëna birësuese e mori me vete në varr. Ju jeni nëna e Bujarit? Po. Nëna e Bujarit jam. Me mbrëma. Mi mbrëma. Ju jeni nëna ime. Nëna jote jam po. Zonja, keni mbajtur për 9 muaj në barkun tuaj? Po. Keni dhënë jetën, apo jo? Po. Po ku je aktualisht? Unë një jetë të te kam jetuar për te. A ka motra dhe vlezër të tjerë Bujari?
Ka 3 djemë. Ka 3 djemë. Pra ke 3 vëllezër, bujar, të 3 tjerë? vëllezër. Aty ku ishte i vetëm, sonte u bë me 3 vëllezër. Po. Unë doja që ndoshta takimin tuaj ta bënim këtu në studion tonë, megjithatë ne respektojmë të gjitha dëshirat tuaja, respektojmë jetën tuaj, ju do të takoheni normalisht. Unë do doja ta shikonte nëna e djalit, a është ky Rafaeli apo jo, sepse informacioni vinte gjithmonë, sa herë ne shfaqnim foton e Rafaelit, Rafael Kurtit. Atëherë është Rafael Kurti, Ervin, unë... është filmuar nga kamera e Vision Plus. Po, ka qenë shumë e vështirë që ne t'i afroheshim, sepse nuk e dinim në qoftë se ai ishte pra i mbajtur nga persona të tjerë. Megjithatë, unë do doja Ervinin që sonte të kishim sërish, pra mirë do t'ishte në qoftë se dilim sërish për të parë pikërisht tek vendi ku është Do parë. mundohemi Aida deri në fund të emisionit, do të lidhemi dhe me komisariatin numër 2 të policisë së kryeqytetit për ta ndihmuar dhe ata. Atëherë zonja Bardha, jeni bindur është Rafaeli? Është Rafaeli. Edhe brenda tjetë, vetëm tjetë gjallë, këtë kokën, ta bëm binaja dhe uaj shtëpia komplet. Kamra e njerëzve të humbur këtë javë udhëtoi në fshatin Llakatun të Vlorës, në familjen Tushaj, djali të cilit ka humbur kontaktet në muajin janar të vitit 2006 nga Gjermania. Ai niset me vizë Schengen në vitin 2001 në drejtim të Italisë. E nisa për në Itali me vizë Schengen nga Greqia për në Itali. Vajti në Firenze, ndonjë një vit në Firenze, punoj dhe atje, nisa bëra për me dokumenta, i nisi dokumenta për të bërë në Firenze atje, nuk i kishë mbaruar akoma, si duket i prish dhe ato dokumentat atje, si vajti për në dokumentave, e moj rrugën për në Gjermani. Së bashku me shokun 15 vjeçar të quajtur Kadri nga Tirana, niset në drejtim të Gjermanisë. Aty ai strehohet tek një kosovar i quajtur Ali Riza Gashi. Marigleni kontaktonte me familjen e tij në Greqi, por asnjëherë nuk tregoi punën që kryente. Po përqendruar në Düsseldorf të Gjermanisë, në Köln është një vend atje, u përka me një 4 kosovar. E kishë marrë një Ali Riza Gashi në Kosova, edhe një Mikel, nuk mi thoshte edhe emra ti, ja kërkoja vazhdimisht qunave këto emra, më shumë po me dhe atë 3 vjemi se janë disa të njohur atje për shumë. Iku bashkë me një shok në Tirana, një Kadri një qunë 15 vjeçar. Atë zuri policia para 6 muaj, ky në një vit, në një 6 muaj të tjera Marigleni më mbrapa. Në telefonatën e fundit, ai shpreh të vllajë se ndodhet në Francë dhe më pas kjo telefonat shkëputet. Telefonata e fundit ishte merr djalin në telefon në 5 shkurt. I thot, Ika, jam në Francë o jam në Francë. I tha i prisat vetë në shtëpi, tha se është babi me mami të flasësh në telefon. Nuk doli më në telefon qënin. Me 2 lloja vetëm me kaq. Jam në Francë. Vojtëm të kontaktoni me djalin në telefon, nuk na doli më. Morëm këtë Ali Rizagashin, na dilte një muaj na doli në telefon. Mbasi muaj na shputi telefonat atë. Ali, nuk na dilte më. Ne merrim këto të gjithë numrat 3 numrat që kishim ne, të Aliut na i ndryshoi. Nuk dilte. Por dyshimet janë më të mëdha për familjen Tushaj në drejtim të Ali Riza Gashit, aty ku djali ishte strehuar. Familja mendon se ndoshta ka rënë pre dhe vuan dënimin në ndonjë burg. Por me 20 trashë kishte ndryshuar dhe i çik zëri. Jam mirë këtu, tha, ja, jam në një lokal, po ha buk, tha. Nisu thot xhaxhi thashun edhe. Mos rrim aty tash, se di unë problemet tani se kam mbledhur vetë. Njerëz të humbur janë duke hetuar mbi fatin e Mariglen Tushaj. Unë dua t'ju them publikisht për t'ju kënaqur ju dhe të gjithë teleshikuese që duan të dinë se është gjallë Mariglen Tushaj apo jo. Mariglen Tushaj është shëndoshë mirë dhe ndodhet në Gjermani. Kemi kontaktuar edhe me
ambasadorin tonë në Gjermani, zotin Turdiu, i cili ndoshta në të ardhmen do të na mundësoj një lidhje me babajnë e Mari Glenit, pra nëpërmjet telefonit, sepse aktualisht ndodhet në Burg, të tjerat pastaj i zgjidh vetë familja e tij. Rëndësi ka që ai është në Burg, ne kemi numrin e telefonit, adresën e Burgut, adresën e email-it, ku mund të drejtohet tashmë zoti përparim. Faleminderit Aida. Ju stafit të gjithëve faleminderit shumë fare që bëre kaq shumë. Unë kisha hequr shpesa. Ai ka pas për të dhënë rreth 7 milion lirë. Edhe me kalimin e kohës pastaj, nga ky problem, ai e denoncoi atë, e ka denoncuar ke sindikata. Frika, mbase ai pronari të këtë punuar nëse. Para 3 vjetër, ka vojtë njëri atje, ka hyrë me në shtëpi, na pranë përgjigjet që shtëpitë e tij s'ka asnjë të. Personazhi i radhës së familjes së madhe të njerëzve të humbur quhet Indrit Uka. 34 vjeçari nga Kavaja humbi kontaktet me familjen në muajin prill të vitit 2003 nga Italia. Në fillim të vitit 1996, ai u vendos në qytetin e Torinos. Atje ai nis punën si kopshtar tek një rulishte me pronar italian. Pas 2 vitesh, Indrit i kapet nga policia dhe kthehet në Shqipëri. Por 10 ditë më pas, ai rikthehet përsëri në Torino dhe vazhdon punën e mëparshme. Në muajin prill të vitit 2003, Indrit i kontakton me familjen dhe u tregon atyre se kishte disa probleme me pronarin. Ka vojtë njëri i robi jonë të ka i pronari atë, ka pyet, shika ik si s'ka ik, edhe nuk ka gjetë pronar, ka gjetë familje, se vetë familje ishte, s'kishte njerëz si një, çun tem në familje. Ata i kanë thonë, ata i dy goca la ama që ai ka prishtë në babin, me ka ik, me një sletmo. Pa shohë me rasisht, ke parasysh. A shohë me rasisht, pa me një nuk flet. Kjo ishte arsyeja që detyroi atë të bëjë një denoncim në policinë për pronarin e tij. Pasi nuk arriti dot të merrte parat, ai i hap një lulishte të tijën, të cilën e menaxhonte vetë. Në fund të muajit prill, familjarët dëgjojnë për herë të fundit zërin e djalit të tyre. Më pas nuk dihet asgjë për fatin e tij. Dyshimi dhe ankthi u shtua më shumë për familjarët, kur në celularin e vllajt vjen një mesazh. Në mars të 2004-s, rreth orës 11:05 e natës, më bën një mesazh. Dhe shkruan aty: pas 10 vjetësh ka marrë letrat. Edhe në orën 11 u gëzova, shkuam ke shtëpia poshtë i thon plakut. Pastaj na tha nesër tha rreth orës 10 do mbish i zile tha. Edhe unë i qova zilen, gjoj që të flasja ai. I qom zilen nuk foli më. Edhe sot, pas afërsisht 3 vitesh, telefoni i tij vazhdon të qëndrojë mbyllur. Komunikatën në telefon, vi për atë babë, për atë vëlla që e ka gjysëm. Që të themo? Të vi shtëpi, të koj me njerëzit, të shofën herë me sy. Paktën në mos u kthef, t'japi një shenjete që jam gjallë. Nuk do të flas, le mos flas, vetëm na thotë që jam gjallë. Safi njerëzve të humbur, arriti të flasi me shumë njerëz cilët jetojnë në Itali dhe më në fund arriti që të gjejë një vendodhjen aktuale të Indrit Ukës. Atëherë të nderuar miq, ne kemi gjetur Indrit Ukën, është shëndoshë mirë, ndodhet në Itali. Njerëz të humbur, udhëtoi këtë herë drejt Bilishtit të Korçës, në familjen e Kujtime Kurtit, për të hedhur dritë mbi të vërtetën e jetës së saj. Aktualisht Kujtimi është nëna 2 fëmijëve, të cilët i ka rritur me dashurinë që ajo kurrë nuk e provoi nga nëna e saj biologjike. Kjo histori fillon në 29 shtator 1965, kur Kujtimja, vetëm disa ditëshe, u la nga nëna e saj në martinitetin e Korçës, për të dërguar më pas në shtëpinë e foshnjës së këtij qyteti. Ajo qëndroi në këtë institucion për rreth 3 vjet dhe në prill të vitit 1968 u birësua nga Faiki dhe Ramadan Kapo.
Aksidentalisht, në moshën 10 vjeçare, ajo mësoi të vërtetën mbi jetën e saj. Unë vesh e kam marrë në moshën 10 vjeçare, nga disa shoqet e mia në klasë, duke luajtur domethënë ato më folën që i ka shpër pa e ditur domethënë se ku do dala fjalë. Unë mërzita disi, erdha në shtëpi. I thash mama si kështu, nenës domethënë. Dhe ajo tha nuk është e vërtet kjo, tha, edhe për momentin domethënë edhe ajo u acarua pak. Prindrit që e birësuan kujtimen, e rritën me shumë dashuri dhe përkujdesje, për atë gjithmonë e shtyu kur e shtja për ta njohur nënën që i fali jetën. Se ta kisha unë këtë fat kështu. Gjithmonë në momente të vështira, se jeta ka edhe çaste të vështira, gjithmonë e kam kujtuar nënën time. Domethënë gjithmonë thotë ja më nëna ime, thotë. Dhe unë kam thënë këtë fjalë shumë herë në jetë, sepse kam pasur çaste dhe momente. Vitet kalonin, teksa kujtimi arriti, e gjithnjëja më shumë e ndjente se në zemër dikush i mungonte. Diferenca e madhe e moshës që kishte me prindrit që e rritën, si dhe mentaliteti i kohës, e bënin më të vështirë komunikimin e saj me të. Ata kur nuk i pohuan vajzës të vërtetën, duke i quajtur disa fakte reale, vetëm fjalë njerëzish. Ma tregu momentin si është puna i tash. Ku më ke marrë të paktën ta di? Nga kush? Çfarë veprime keni bërë atëherë si ka qenë? Më ka thënë që unë nuk di asgjë për momentin, u acarua domethënë shumë. E tha unë nuk di asgjë çe ke këtë fjalë tash. Ka ardhur koha dhe momenti që mos i fshejmë më njëra tjetrës asnjë gjë tash. Personi që denoncoi rastin në njerëz të humbur ishte bashkëshorti i kujtimes, zoti Ferdinand. I shqetësuar për gruan e tij, ai mendoi se gjetja e nënës së kujtimes do ta lehtësonte atë nga kjo peshë e rëndë që ka mbajtur me vete gjithë këto vite. Gjithmonë ka qenë një pse dhe një ku në lidhje me nënën e nën kujtimes. Më brenda nga brenda, edhe në ndërgjegjen time, po edhe për t'i plotësuar një bashkëllëkun e saj. Në këtë maraton të gjatë, për kërkimin e nënës së saj biologjike, kanë marrë pjesë edhe 2 fëmijët e saj, të cilët duan ta njohin nënën që solli një jetë, nënën e tyre. E bëj thirrje gjyshes time që kudo që të jetë, të dalë të takoj bien e saj. Të gjithë kanë një mesazh për nënën e kujtimes, me shpresën se ajo do të pranojë të takojë bien e saj, të cilën e praktisi para shumë vitesh. Nëse nëna ime është gjallë, më ndjek dhe më shikon nëpërmjet televizionit, do t'i lutesha me gjithë shpirt dhe me zemër të hapur, që ajo të më pranonte si bijën e vet. Pa menduar domethënë çfarë do të thonë njerëzit, sepse e vërteta e njeriu t'i dihet kujdoje se çfarë i ka ndodhur në jetë. Ajo s'është e izoluar, domethënë dikush e di jetën e saj. Por ajo është e vërtetë që kujtimi lindi në maternitetin e Korçës, investigimet e njerëz të humbur vazhdojnë për të kapërcyer vite të tëra që lanë errësirë të vërtetën e jetës së kujtimes. Kjo është motra jote kujtime. Nëna jote nuk mundi dot të vinte, por ne do ta kemi zërin e saj në këto momente. Mirëmbrëma zonjë. Besoj se na ndiqni apo jo? Po. Unë doja të flisnim me kujtimin. Keni 42 vjet që nuk jeni parë. Dhe sonte është momenti juaj, është nata juaj. Ju urojmë për emisionit. Faleminderit. Që stafit drejtues. Faleminderit. Ne kemi gjetë bijën time të 7 vite, se kushtet kanë qenë shumë kia. Të kam falur, domethënë me gjithë shpirt e kem këtë fjalë domethënë. Falenderoj të gjithë emigrantët shqiptar nga kudo që na ndjekin. Gjithashtu dua të falenderoj stafin tim, dua të falenderoj regjin, kameramanët që qëndrojnë orë të vona në realizimin e këtij emisioni Vizion Plus. Natën e mirë dhe mirupafshim.